Nuk është një studiuese e mundësinë e kokalarit, por e njeh mirë jetën dhe veprën e saj, jo vetëm si pedagoge e letërsisë, por edhe nga lidhjet e afërta me familjen kokalari. Ermelinda Kashani, 107 vjetorin e lindjes së vajzës Gjirokastrite, e cila u bë e njohur pas rënjes së komunizmit, shprehet se Musinea nuk i përket vetëm letërsisë, por edhe fushave të tjera, ku ajo ka dhënë kontributin e saj në aq pak vite që jetoi në liri. Diapazoni i gjerë i saj kulturor është edhe në fushën politike. Kemi parasysh te vepra si u themelua Partia Socialdemokrate, është edhe në fushën e etnografisë, është edhe në fushën politike, është edhe në fushën ndryshe të folklorit, sepse ne dimë shumë mirë që folklori është pjesë e rëndësishme e këngëtarisë artistike të popullit. Do të thosha te kjo pjesa e etnografisë ka një rëndësi të veçantë. Kam parasysh që të gjitha ato qëndismat me dorë që punonte e kishë punuar kur ishte vogël Musinea Kokalari që janë pjesë etnografisë dhe këto veshit të gjitha, Bibika Kokalari kur erdhi në Gjirokastër nuk donte, domethënë që t'i lindte tek Muzeu Etnografik i Enver Hoxhës sepse si pas saj të paktën me sa sezon isha aty dhe ndosha, mendonte se gjelati saj kishte marrë jetën në lule të rinisë. Dhe pasi gazetarët i drejtuan pyetjen se ku do t'i vendosësh, ajo tha një pjesë do ta dërgoj në bashki, që shumë e vërtetë bashkia ton, një pjesë materialeve etnografike kanë shkuar te Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë në Tiranë dhe një pjesë tjetër me sa dini një shkollë, nuk e di, nuk jam e saktë shkolle mesme apo jo, por që ka marrë emrin Shkolla e Musinea Kokalarit. Pra, po ta shikojmë vetë Musinea Kokalari nuk mund të jetë vetëm një epokë e cila mund të thuash ishte e letërsisë. Për shkak të krijimtarisë së pakët që na ka lënë Musinea, shihet i vështirë studimi veprës së saj, por sipas Kasha, është diçka që duhet bërë me përkushtim në mënyrë që figura e saj të zërë vendin që i takon. Kritika letrare ndahet në dy. Kemi pjesën e socializmit, kemi dhe pjesën tjetër të demokracisë. Kjo ndarja ka thënë dy epoka ose dy faza të ndryshme. Ishte një grup studiuesish që u morën posaçërisht me veprën e Musinea Kokalarit dhe që i dhanë rëndësi të posaçëm, dhe ishte një grup tjetër i cili heshti përballë fatit të saj tragjik dhe madje nuk guxuan të flisnin fare për veprën e Musinea Kokalarit, për të cilët për arsyet e veta unë nuk mund t'i gjykoj. Por aman, ajo që do thoja ishte që pas viteve 90, veprat e saj dolën në dritë dhe kjo i dha një bum të madhe në fushën e letërsisë, në fushën e etnografisë, në fushën e folklorit, në fushën e dialektologjisë. Pse the në fushën e dialektologjisë? Pse përfshi dhe pjesën e gjuhës? Sepse kam lexuar studime shumë të mira, për të cilë gjëras dhe ju tiftoni, për shumë si që thash, profesore Moza Zekaj, ka bërë studimin e saj në punëpunimin e doktoraturës nga Musinea Kokalari, Moza Karagjozi që përsëri është profesore në Universitetin e Tiranës, dhe ajo ka bërë një punim shumë të mirë, dhe unë jam shokuar me mënyrën se si ato kanë punuar kaq bukur në fushën e vetë të gjuhësisë, pra tamam e folme tipike gjirokastriçe e Musinea Kokalarit. Është detyra e studiuesve shqiptar, përfshi dhe mua këtu, për të cilët duhet të merren më me përkushtim. Si pjesëmarrëse në shumë konferenca kushtuar kësaj figure, Ermelinda ndan edhe përshtypjet e saj mbi vëmendjen që studiuesit kosovar po i japin jetës dhe veprës së Musinesë. Kohën e fundit kam parë dhe librin e Meliza Krasniqit nga Instituti Albanologjik i Prishtinës. Ajo më tepër është marrë në aspektin gjuhësor, por ama, në pjesën e parë të librit dhe në kapitullin e saj që un kam parë të parin, më ka bërë përshtypje të gjitha materialet se si ka marrë të Musinea Kokalarit. Qoftë me jetën, qoftë me veprën, qoftë në lidhje me të gjitha shtrirjet dhe fushat kryesore të saj, dhe madje në një pjesë ajo përfshin dhe pjesën e etnografisë, sepse ne dimë fare mirë që vetëm etnografia është një shkencë kryesore e historisë, e cila merret në një diapazon me studimin e mënyrës së jetesës së popujve, qoftë në fushën kulturore, artistike e të tjera e të tjera. Dhe kjo studiuese e ka parë me shumë rëndësi të veçantë. Dhe mua më vjen mirë që qoftë në biseda tavolinash, jo më tepër në konferenca që unë shkoj, që ata thonë që ne jemi shumë thon të lumtur që merremi me veprën e Musinea Kokalarit. Sa ishte gjallë, Musinea botoi tre libra që konsiderohen edhe librat e parë të shkruar nga një shkrimtare shqiptare. Ata janë, siç më thot në Nuaplak, Rreth Vatrës dhe Sautun Dieta. Pas vdekjes shkrimtarie saj u botua nga familjarët të cilëve u kishte besuar do shkrimet e mbajtura gjatë periudhës kur ajo ishte në burg dhe në internim, që u përmlodhën në 6 botime. Mund të përmendim këtu si lindi Partia Socialdemokrate, të isha një lule, letërkëmbime kujtime shënime, Nën Zenebia, Lamia Vita Universitaria dhe Kronik në këngë. Ndërsa Musinea Kokalari dhe dokumentet arkivore është një botim i Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave, ku është përfshirë një pjesë e letërkëmbimit të saj, një pjesë e materialeve të dosjes së Musinesë, por edhe shënime nga jeta e saj në Rrëshenë.